Këtu kemi një pyetje për burrat që po na ndjekin. Supozoni se jeni duke ecur në rrugë dhe shikoni një grua shumë të bukur. Çfarë do të bënit në këtë rast? Disa prej jush po mendojnë, e po, do t'i kërkoja numrin e telefonit, ose do të përpiqesha ta bëja për vete. Po nëse jeni i martuar, a do t'i kërkonit numrin e telefonit, dhe a do të mundoheshit ta bënit për vete? Nëse do ta bënit këtë gjë atëherë jeni një fligjësir. Kjo vlen vetëm për ata që nuk besojnë në Kur'an, sepse Kur'ani i lejon burrat që të kenë deri në 4 gra. Në këtë rast ju mund të jeni të martuar dhe të vazhdoni që t'i afroheni një gruaje tjetër për ta pasur si grua të dytë, të tretë apo të katërt. Pra në këtë rast ju mund t'i kërkoni numrin e telefonit ose të përpiqeni që ta bëni për vete sipas mënyrave të Islamit. Por supozoni se jeni një musliman dhe tashmë e keni kaluar te imase limitin e 4 grave. Supozoni se tashmë keni 9 ose 11 gra, pa përmendur këtu skllave të shumta që i përdorni për të bërë seks. Jeni duke ecur në rrugë dhe shikoni një grua të bukur. Çfarë do të bëni? Për fatin ton të mirë, profeti i Islamit na jep këtë përgjigje. Ai ka gjithmonë përgjigjet, apo nuk është kështu? Tek hadithet e muslimit në hadithin me numër 3407 lexojmë. Është transmetuar nga Xhabir se i dërguari i Allahut pa një grua dhe më pas ai shkoi tek gruaja e tij, Zenepja, e cila po punonte një lëkurë dhe përmbushi dëshirën e tij dhe më pas ai shkoi tek shokët e tij dhe tha: "Një grua vjen në formën e një djalli dhe shkon në formën e një djalli. Nëse ndonjë prej jush shikon një grua, le të shkoj tek gruaja e tij, sepse kjo gjë do të largojë atë që ai ndjen në zemrën e tij." Pra, çfarë do të thotë Muhamedi kur thotë se kryerja e marrëdhënieve seksuale me gruan tënde do të largojë atë që ndjen në zemër? Unë mendoj se është mjaft e qartë, por ai e sqaron më mirë tek hadithet e muslimit, në hadithin me numër 3409, ku lexojmë: "Xhabiri tha, unë dëgjova profetin të thotë: Nëse ndonjë prej jush pëlqen një grua dhe ndihet i tërhequr prej saj, le të shkoj tek gruaja e tij dhe të kryej marrëdhënie seksuale me atë, sepse kjo gjë do të largojë atë që është në zemrën e tij." Pra, Muhamedi pa një grua dhe pati dëshirë për të kryer marrëdhënie seksuale me këtë grua. Kështu që ai shkoi në shtëpinë e Zenepes. Ajo ishte e zënë me punë, por Muhamedi i kërkoi që ajo të linte punët që ishte duke bërë në mënyrë që ai të kryente marrëdhënie seksuale me të. Më pas ai shkoi dhe u tregoi ndjekësve të tij se një grua vjen në formën e një djalli dhe shkon në formën e një djalli. Dhe nëse një burr shikon një grua dhe ka dëshirë të kryej marrëdhënie seksuale me atë, duhet të vrapoj për në shtëpi dhe të kryej marrëdhënie seksuale me gruan e tij, sepse kjo do ta ndihmojë që të lehtësojë dëshirën e tij seksuale për gruan që sapo pa. Në këtë pikë ka shumë gjëra për të menduar, por më lejoni që të jap mendimin tim. Së pari, shikoni titullin e kapitullit të këtij hadithi. Këtu lexojmë rekomandime për dikë që shikon një grua dhe tërhiqet prej saj, që të shkojë tek gruaja e tij ose tek skllavja e tij dhe të kryej marrëdhënie seksuale me të. Po e përsëri se këtu bëhet fjalë për Muhamedin, shembullin më të mirë moral që ka ekzistuar në histori, i cili tërhiqet seksualisht nga një grua dhe më pas vrapon tek Zenepja që të përmbush dëshirën e tij seksuale. Vini re se një burr mund të shkojë në shtëpi ose tek gruaja e tij ose tek skllavja e tij. Pra po theksojmë këtu se Islami i lejon burrat që të kenë skllave për seks, kjo në kundërshtim me pretendimet e muslimanëve në vendet perëndimore se Islami nuk e lejon skllavërinë. Gjithashtu, bazuar në shkrimet islame, dim se Muhamedi dhe ndjekësit e tij blenë, patën në zotërim, shitën dhe tregtuan skllever, dhe ata kryen seks me ato. E dyta, sa vetkontroll dhe vullnet kishte profeti i Islamit nëse ai nuk mund të shikonte një grua që ishte në rrugë dhe të mos vraponte tek shtëpia e Zenepes dhe t'i thoshte: "Lëri ato me të cilat po merresh, është një urgjencë në zgjatimin tim. Unë kam nevojë që ti të shkosh në dhomën tënde të gjumit, sepse nuk po ndaloj dot së menduari në lidhje me këtë grua seksi që sapo pash." Për të qenë të drejtë, unë mendoj se nëse nuk keni shumë vetkontroll apo vullnet dhe ju tërhiqeni seksualisht ndërkohë që jeni duke u marrë me ndonjë gjë, është më mirë të shkoni tek gruaja juaj se sa të vini vërdall dhe të bezdisni gruan që sa po pat. Por mendoni pak në lidhje me këtë gjë. Sa grave u kaloni afër çdo ditë? Mendoj shumë grave. A mos duhet të vraponi për në shtëpi sa herë që shikoni një grua? Dhe mos harroni se Muhamedi pa një grua në Medinën e shekullit të 7. Ajo duhet të ketë qenë e veshur në mënyrë shumë konservative. Por përsëri Muhamedi nuk mund ta kontrollonte veten. Pa dyshim kjo nënkupton se ju dhe unë dhe paka shumë të gjitha ata që ne njohim kanë shumë më shumë vetkontroll seksual se njeriu më i madh që ka ekzistuar ndonjëherë. E treta, në këtë rast në veçanti, shikoni se në shtëpinë e kujt shkoi Muhamedi. Ai shkoi në shtëpinë e Zenepes që të përmbushte dëshirën e tij seksuale. Kush ishte Zenepja? Zenepja ishte ish gruaja e djalit të adoptuar të Muhamedit, Zeidit.
Një dit kur Muhamedi shkoj për t'i bërë vizit djalit të ti të adoptuar, Zeidit, a ju prit nga gruaja e Zeidit, Zenepja, e cila ishte e veshur shumë pak. Dhe qëfar ndodhi më pas? Në historinë e Altabarit, në vëllimin 8, në faqen 2 ledzojmë. Ajo kërceu me nëzitim dhe nëziti admirimin e të dërguarit të Perëndis, dhe kështu që ai u kthye duke murmuritur diçka që me zorë mund të kuptoj. Me gjitha të ai tha qartësisht, lavdi i qofë Perëndis së gjithë fuqishëm. Lavdi i qofë Perëndis që bën zemrat të kthehen. Çfarë mendoni se do të thotë tregimtari kur thotë se Zenepja nëziti admirimin e Muhamedit? Po e tregojmë shkurtimisht historinë. Djali i adoptuar i Muhamedit dëgjoi se baba i tij adoptues profet kishte hepsh për gruan e tij dhe kështu që ai u nda prej saj në mënyrë që Muhamedi të mund të martohej me atë. Njerëzit u ankuan në lidhje me faktin se Muhamedi u martua me gruan e djalit të tij të adoptuar dhe kështu që Muhamedi shfuqizoi adoptimin në Islam. Ky po që është profet. Duke i përmbledhur të gjitha këto së bashku, Muhamedi shikon një grua që ecën në rrugë dhe ai fillon që të ketë hepsh për atë dhe kështu që ai vrapon në shtëpinë e Zenepes. Një grua me të cilën ai u martua pasi shkatëroi martesën e saj duke pasur epsh për të. Nuk është për t'u habitur që në surën 33, vargu 21 Allahu thotë se Muhamedi është një model i mrekullueshëm për t'u ndjekur. Dhe kështu duket vërtet. E katërta. Kur Muhamedi pa këtë grua duke ecur në rrugë dhe ati i duhej që të vraponte për të Zenepja për t'u qetësuar sa do pak, aktualisht ai kishte diku tek 9 deri në 11 gra, pa llogaritur këtu skllavet që kishte për seks. Dhe shkrimet muslimane raportojnë se ai kryente marrëdhënie me të gjitha gratë të tij brenda një dite. Tek hadithet e Buhariut, në hadithin me numër 5068 lexojmë: Transmetoi Enesi, profeti vinte vërdall që të kryente marrëdhënie seksuale me të gjitha gratë të tij në një natë, dhe ai kishte 9 gra. Tek hadithi me numër 5215 i Buhariut lexojmë: Transmetoi Enes bin Malik, profeti kalonte që të kryente marrëdhënie seksuale me të gjitha gratë të tij në një natë, dhe në atë kohë ai kishte 9 gra. Dhe për ta plotësuar tablon lexoni se çfarë thuhet në titullin e kapitullit. Kushto që kryen marrëdhënie seksuale me të gjitha gratë të tij dhe lahet vetëm një herë. Po, burri më i madh që historia ka njohur, kryente marrëdhënie seksuale me 9 gra, por lahej vetëm një herë. A mund ta imagjinoni se çfarë ere duhet të ketë pasur kur i ka hipur si për grua së gjorë numër 9 në radhë? Ky është modeli që duhet ndjekur sipas Allahut. Tek hadithet e Buhariut, në hadithin me numër 268 lexojmë: Transmetoi Katada, Enes bin Malik tha, profeti i bën të vizit të gjitha grave të ti në një gjiro, gjatë ditës dhe natës dhe ato ishin 11 në numër. Unë pyeta Enesin, a e kishte forcën për këtë gjë profeti? Enesi u përgjigj, ne thoshim se profetit i ishte dhënë forca e 30 burrave. Dhe Saidi tha në autoritetin e Katadës se Enesi i kishte thënë atij në lidhje me 9 gra, jo për 11 gra. Muhamedi kryente aq shumë marrëdhënie seksuale, sa që ndjekësit e tij mbureshin se ai kishte forcën seksuale të 30 burrave. Dhe mos harroni se ne nuk po i marrim parasysh marrëdhëniet seksuale që ai kryente me skllavet e tij. Dhe përveç faktit që ishte burri me mbidozën më të madhe të kryerjes së marrëdhënieve seksuale në botë, ai nuk mund të shikonte një grua e cila ishte në rrugë pa kaluar në tërbim seksual dhe të vraponte tek një nga gratë e tij. Nëse ndonjë do të bëjë ndonjë film të detajuar në lidhje me jetën e Muhamedit, filmi do të transmetohet në ndonjë kanal pornografik. E pesta. Në Islam grave i kërkohet që të mbulojnë veten. Ka disa mosmarrveshje në lidhje me faktin nëse duhet të lënë të zbuluara fytyrën apo duhet që të mbulohen plotësisht, por mendoni pak për arsyen se pse duhet që ato të mbulohen. Kush e themeloi këtë fe? E themeloi një burr të cilit i ikte mendja sapo shikonte një grua që ecte në rrugë. Pra, po pyes gratë muslimane që po na ndjekin, cila është arsyeja e vërtet që ju e mbuloni veten? Arsyeja e vërtet që ju e mbuloni veten është se profeti juaj nuk mund ta kontrollonte veten afër grave, kështu që ai kërkoi që gratë të mbuloheshin. Gratë muslimane e kanë mbuluar veten për 14 shekuj, sepse feja e tyre u themelua nga qifliu më i madh në histori. Ne të krishterët duhet të falenderojmë Perëndin që nuk duhet të merremi me të tilla gjëra të neveritshme, sepse figurat kryesore të besimit ton kanë qenë burra me integritet, burra nderi, burra me vetkontroll. Dhe jo si perversi epik i cili qëndron në qendër të Islamit. Falenderoni Perëndin që nuk ndjekim Muhamedin dhe neverit që ai ka trashëguar.